Welcome to Albania. This is land of magic, but you cannot violate rules and law. As a matter of fact, we are here for our grandpa's bones. Kush jeni ju? Po, është edhe francezët janë në kishë me tjerat. Je i sigurt? Erdhëm këtu para disa ditësh. Unë them kështu siç jemi të gjithë. Të shkojmë direkt edhe në kishë. Po si apo sa spernë të sindaksis aty në tëra e lave? Unë mendoja se po mundi shqiptari shtetërim, po ju që ngeni si të I want my father's bones. Ke kamerën gati? Gati e kam kamerën. Çdo mendoj opinioni publik. Të kam dhirë, mu në opinion publik. Are you crazy? Is impossible to enter on the church ghost night? Si ishit e kockat e gjyshit, more, Zusa? Kusha u ka thënë këtë gjë, jo? E shërëndësika? U vërtet gazetarje? Unë jam... Gazetar. You lie. All this journalist. You know that there is no coffin in this church. Priest! Give me these fucking bones or I go to the police. Ka këtu dy qytetare franceze? Shije. Parke voli franceze të kosht. Wow! Wow! Çali po vrapote, rrethurës dhe akalon të bërë.